Për të gjashtin vit radhazi, Radio Televizioni Kontakt realizoi kuicin e dijeve dhe njohurive islame, pjesë e programit Rrugëtim në muajin e mirësive, zhvilluar në muajin e shenjtë Ramazanit. Për 30 ditë rresht, pjesëmarrësit në kuic janë përgjigjur 150 pyetjeve, të bazuara kryesisht në Kur'anin e Madhërisëm, mbi informacione për jetën e profetit Muhammed alayhis salam, si edhe në tekste bazike të fesë islame, të cilat japin informacione se si kjo fe ishe aspektet e ndryshme të jetës e njeriu. Edhe këtë vit, kanë qenë të shumë dëgjuesit të cilët janë bërë pjesë këtij kuici kaq të veçantë për ta. Morën pjesë rreth 100 dëgjues, ku ditë pas dite kanë testuar dijet e tyre. 30 dëgjuesit që morën më shumë pik, u shpërblyen me dhuratë të ndryshme, si një motiv për të njohur e për të mësuar më shumë rreth fesë islame. Vendin e parë këtë vit e fitoi Ilir Yzeiri nga qyteti i Kavajës, i cili nuk i përmbajti dot emocionet për çmimin e fituar. Ai u shprese udhëtimin në haxh ka qenë një ëndër që mendonte se nuk do ta realizonte kurrë për shkak të pamundësisë ekonomike, por sot kjo ëndër e tij u bë realitet. E pranova me kënaqësi ftesën tuaj sepse pasi dëgjova më një herë stacionin ose televizionin e Radio Kontaktit, më bëj qefi shumë, u ndjeva i kënaqur dhe doja që t'ju shprehe mirënjohjen time, dhe kështu që erdha pa hezitimi më të vogël. Unë jam një besimtar musliman, kam 16 vite në fenë islame, mundohem që të jem sa më korrekt me zbatimin e rregullave të fesë islame, të cilat janë pranimi i shahadetit që dëshmisë islame, nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij. Mundohem të jemi rigoroz dhe i përpik me faljen e namazeve, me agjërimin e muajit Ramazanit, deri diku me dhënien e zakatit dhe më në fund me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala, falënderimi dhe krenaria i takon atij, më bëri të mundur që këtë vit në 2017-ën të fitoj edhe çmimin e madh të organizuar nga Radio Kontakti, nga organizatorët e saj, nga pronarët e saj, pra pikërisht shtyllën e fesë islamit, atë të cilën çdo musliman i rritur e ka për detyrë që të paktën të shkojë dhe ta kryejë atë ritual një herë në jetën e tij, pra për haxhin. A mund më përshkruash si e prisni fillimin e kuicit dhe si e ndiqni atë, do të thënë, patjetër me emocion apo jo? Po, emocioni ishte jashtëmase i madhe dhe sot të kësaj dite nuk e rrita përshkruaj dot se si ishte emocioni, ndonë se kishim ato impenjime të shqetësime, detyrime dhe përgjegjësitë familjare, si prind, si bashkëshortë e tjerë, si besimtar musliman, pse jo? Atëherë kur vinte ora 6:30 pas ditës, ishim me të vërtetë në një ankth, le të themi me kuptimin e mirë të fjalës, ishim të emocionuar bashkë me mua dhe gruaja ime, më qëndronte pranë, më nxiste, herë më ndihmonte në dhënien e përgjigjeve dhe herë të tjera ndihmoi unë që të përgjigjej sa më saktë, si të them, në një tension që ndroni si të ngrirë, sikur të ishim mbi gjemba, domethënë kur folësia në radio e drejtonte e shtronte pyetjen, nuk nxitohesha që të përgjigjesha me herën e parë për ato pyetje që nuk isha i sigurt, por fal njohurive, dijeve edhe ndihmës së Allahut të lavdëruar, atëherë u bë mundur që edhe në përgjigje të cilat i dija, atëherë ta merrja telefonin dhe të përgjigjesh direkt, një lloj si ai fëmia i vogël i cili është i emocionuar pa çka sa jam 30 vjeç, kur vin të punë te kuici nuk mund ta përmbaj dot veten. Po, Ilir, nga buron kjo dija juaj për Kur'anin, ju vet për çfarë keni studiuar? Po, unë kam studuar në Bursa, në Turqi, për teologjin islame, edhe paka shumë ndonë se themi se shkolla në jep ato qelësat e jetës, nuk është se në jep të gjithë dokumentacionin, informacionin të dhënat, por më tepër duke shtjelluar edhe nga leximet e mia personale, atëherë është bërë mundur që të akumuloj sa më tepër dije, natyrisht duke shtuar faktin këtu se jemi edhe nga qyteti i vogël për besimtar, i cili shquhet për besimin e tij islam të Kavajës, në të cilën njerëzit janë njerëz besimtar, janë njerëz të drejtë, punojnë për islamin, e duan islamin dhe mundohen në një mënyrë apo tjetër që të jetojnë ashtu siç duhet islamin. Po, momentin të lutem kur
ju u shpallët fituesi i kuicit? Po, ka qenë, do më thënë, ishte me gjithme një moment malë në gjyës, falësja në radio të cilin e përshëndes, edhe falenderoj, se cilës jam mirë njohës, pas i kishte mbaruar renditjen ose caktimin e njerëzve të cilët e kishin fituar dhurata dhe shpërblime duke renditur pra që nga më i vogli edhe deri tek më i madhi në mesin e të cilëve fitoi dhe gruaja ime për të cilën jam krenar. Atëherë tha do ta rendisim së bashku me bashkëfolsin tjetër dhe meteorologun Alban Kodra se mbaj mend si sot, madje aq që e emocionuar kam qenë sa e kam regjistruar telefonatën e tyre edhe thënien e tyre edhe në telefonin tim celular. Edhe filloj me renditjen e vendit të tretë, që në mos gabohëm ishte Dëshira. Pastaj filloj me renditjen e emrit të dytë, i cili tha ishte Shpëtimi. Dhe pastaj them me një diferencë se mbaj mend shumë mirë se si u shpreh. Dhe tani tha me gëzim edhe me lumturi ju lajmërojmë për fituesin e vendit të parë të çmimit të parë të Haxhit, i cili me një diferencë të vogël pikësh aty më drodhë zemra sinqerisht dhe më mbushën sytë me lot Iliri Zeiri nga Kavaja. Dhe më pas tha nëse do ta kemi në linjë Ilirin dhe natyrisht ju përgjigja. Nuk dije, nuk kishte fjalë si ta përshkruaj sepse ishte një qëllim shumë i hershëm imi të cilin mendoj që me çdo kush dohet të përmbushja, madje për këtë kisha vënë edhe vetës kusht dhe detyrim këto 3 vitet e fundit duke patur një ark personale aty, një ark të cilin deri diku e mbushja me të holla dhe e tundja her pas herë në kuptimin që e jam bërë apo nuk jam bërë tamam çmimi të hollave vetëm për të shkuar në haxh. Ja, pra si ta shpërbleu Zoti? Para se gjithësh falenderoj Allahun Xhelle Xhelaluhu, krijuesin ton, atë të cilin e ka në dorë shpirtin, jetën, i cili është në dijeni për imtësirët më të vogla. Nuk ka gjë që nuk bie në tokë dhe ai të mos jetë i ditur. Më pas, normalisht një falënderim të madh nga zemra, i detyrohem, i jam borxhli edhe organizatorëve të Radio Kontaktit, të cilët bën të mundur që të shkoja Institutit Shqiptar të Mendimit dhe të Qytetërimit Islam, hartuesve të atyre të cileve na ndenjte në kokë, u kujdesin për ne, na shtruan pyetjet, na i drejtuan ato në mënyrën më të bukur, u treguan të durueshëm me ne, sepse kishte raste që edhe ne nuk tregoheshim të durueshëm për vetë faktin se ishim, si themi, mbi gjemba, ishim në tension, se apo e japim përgjigje me sakt, apo e japim përgjigje në gabuar, gjende një konkurencë e madhe mes pjesëmarrësve. Jeni në dieni se kur do të niseni? Po, alhamdulillah, do më thënë, jemi duke ndjekur procedurat hap pas hapi, nuk jemi duke lënë pas dore, sepse tani që jam bërë edhe fitues i çmimit të jashtëzakonisht të madh të haxhit, pa tjetër që duhet jemi interesuar dhe të tregohemi vëmëndshëm, sepse ky është një rast të cilin pa eksageruar, pa e tepruar as pak, të vjen vetëm një herë në jetë. Sepse ka njerëz të cilët mundohen gjatë tërë jetës së tyre të shkojnë, madje kanë edhe mundësitë ekonomike, edhe mundësitë financiare përse edhe mundësitë fizike, janë edhe të shëndetshëm fizikisht edhe mendërisht, por për një arsye ose tjetër, për justifikime, për arsye time nga më të ndryshmet, nuk kanë mundësi që të shkojmë. Atëherë, përsa kemi marrë informacion, kemi bërë vaksinën e meningitit si fillim, kemi dorëzuar 2 fotografi, pasaportën shqiptare për të marrë leje nga mbretëria, nga ambasada e mbretërisë Arabisë Saudite, dhe atë ne na kanë thënë që me shpresë të Allahut, nëse nuk ka ndonjë ndryshim ose ndonjë risi tjetër, më 22 gusht. Ilir, ju falenderit shumë për këtë intervist. Unë ju uroj me gjizemër, ju uroj rrugë të mbarë dhe Zoti ua pranoft. Besoj se ditën e nisjes se haxhilerve për në Qabe, besoj se do të përgatisim një kronik të veçantë dhe mbas e takojmë, me siguri do të takojmë edhe do të dëgjojmë sërish fjallën tuaj dhe të haxhilerve të tjerë, edhe njërë tjetër pra Zoti ua pranoft. Amin, faleminderit shumë edhe ju lumë të goje, ju faleminderit edhe njëherë për ftesën, për që më thirët këtu, me shpresën e Allahut Xhele Xhelaluhu, do më thonë me pa fuqinit të cilit nuk mund të realizohet asgjë, më në fund përbëj në realitet, jam shumë pranë, jam në prag të bërjes realitet të ëndërsime të kahershme, të ëndërsime më të madhe,
të shkuarës në haqë. Falimderit edhe ju, ditën e mirë, Allahu ish për bletë më të mirë. Ju falimderit. Ju lutëm.